Donita, fillimisht po nisi me këtë suksesin e jashtëzakonshëm që e keni arrit, pra para pak ditësh, madje e keni shkruar edhe një histori teje të madhe. Si ishte ndjesia, sepse të kemi pasur në studio para rreth 2 muajsh nëse nuk gaboj, po edhe na patë premtuar që kemi arrit normën olimpike. Si ishte ndjesia pasi e realizove këtë synim? Unë them drejtën, e kom prit një rezultat tillë. Ka qenë një emocion i papërshkrueshëm në momentin ku kam arritur që me u kualifiku. Jam ndina shumë krenore që jam bokserja por që kam arritur me fitu normën për olimpiadë. Përndryshe, Nina shumë krenore që ofër vetit kam edhe një trajner e femër. Po, të kemi parë kur ke shpërtyn lëtë me nërë pasi e arrite fitoren, pra të fundit në atë balavacimin final. Si ishte ndjesia edhe qka të shkoj mas pari në mend në ato qaste? Po, në ato qaste këtë njerës e kam po vetëm atë video edhe e kam po lëtë. Mirë, po mbro po asoj video, ka posë edhe shumë sanë tjera. Unë kom sakrifiku shumë për atë fitore, kështu që për mu ka qenë ndesh jam mund me thonë ma e rëtësishme karirën tam tani për tani, se kom punu fort vite me rotë për me realizu një ëndër tillë. Mirë, po nuk është ëndra jam kryesore, ëndra jam betet medalja olimpike, si që kam cekë edhe ma herët. Donjeta ka fitu, po trenere u konë ai motori kryesor. Po besojnë, trenere si arrite me përgatit atë shumë do tjetën dhe o shpërblyja i mundi i cili një përgatitur për muajt e tërë për të asiguruar një normë olimpike për herë parë. Po pas sukseseve që i pa Donjeta në vitin 2022, ku asiguroj medaljen në parë botërore dhe europiane, në kualifikimin në lojrat që patëm herën e parë në lojrat europiane, kom besu shumë edhe kom thonë para se me shku që se Donjeta kam u kualifiku në ato lojra, por në meqin për kualifikim Donjeta nuk ishte 100%. Edhe aty u penalizu pak për nga kualifikimi, kurse Donjetën tonë kohën e kam përcjellje edhe kom ditë formën e saj të mirë që e ka këtu. Ne kanë ndihmuar shumë edhe kampi që kemi zhvillu në Bullgari dhe sidomos në Itali, ku shumica kundështarëve Donjetës kanë marrë pjesë aty, edhe kom pas mundësinë me i ndjek nga afër edhe me analizu më shumë anën teknike edhe anën taktike tyne. Kështu që kjo kamp ka qenë shumë i mirë së ardhën, edhe me formën e mirë që ka pas Donjeta fizike, edhe si që kesh ka qenë shumë ma furë se herave tjera, kështu që e kom ditë sigur që Donjeta këtë herë ka me siguru kualifikimin. Marjorja, cilat kanë qenë ato përjetimet të kësa Donjeta për balajnë ato duelit kryesisht finale pak para se me siguru në ordën? Po Donjeta këtë herë ka pas shortin ma të fortin në grupin e saj. Ka pas 4 kundështore shumë të forta, e para u konë Anglezja, ndaj cilës ka pasë fillim një humbje dhe pastaj fitore, kurse edhe e kemi njoftë ma mirë se kundështore tjera. Kundështoreja dytë ka qenë Grekja, e cila ka qenë edhe kampione e botës në profi, edhe një boksire shumë e fuqishme edhe ajo. Kurse meqin e tretë ka pasë me një Gjermane që ka qenë shumë e gjatë edhe shumë teknikë të mirë ka pasë. Kurse meqin e fundit ka qenë Italiania, cila është një ndër boksiret ma të mira në kategorinë e Donjetës. Dhe ka qenë emocion shumë i furë, sepse është dosh përgatitje shumë e madhe, dhe Donjeta ka pas 3 meqe rrodhaze, 30 rrodhaze ka bërë 3 meqe. Edhe dosh me menaxhu shumë mirë ngarkesat edhe pushimin mbas meqeve. Kështu që ka qenë një sfidë, sepse nuk na ka ndodhur ndonjëherë me boksu 30 rrodhaze. Është dosh me menaxhu shumë mirë pushimin, ushqimin, peshën me mbajt në 60, që mos me pas probleme me ushtru ma shumë për me hup peshën për të e marrë parasysh edhe ngarkesat gjatë meqit edhe pas meqit me ushtrua shumë e vështirë. Po emocionit që kanë qenë gjatë këti turneu nuk më përshkru seriozisht. Mujna me folë të në kohën për ato, po ato emocione janë këtë tjera kër i përjeton atë.